Adil dhe mafur, që tash edhe me Gjepselimin, pavarësisht që Gjepselimin nuk i takon partijës demokratikë, a i takon në shtrisë shkrimtarët të Kosovës. Dhe unë e kam thonë disa herë që shkrimtarët së kanë parti, në atë dhejë bi gjitha. Unë sot më ndoj që si shtetë dhe si për partijës popullit, sot është nevoja ma shumë se ku që i ullëm shpatat partijake, e politike dhe t'ingrisim ato kontare, adetare dhe unë me që sot nuk kemi në renditës ndoni pikë të veçante cila dhe ndikonte direkt në të mirë të qytetarëve të Republikës Kosovës, unë propozoj që kjo mbledhet shtyhet për në ditë tjetër si solidarizim me antarin e Komisionit Recep Selimit dhe gjithë ushtarët të shtisë qërëntare të Kosovës të cilët padrejtësisht sot nuk janë në njësim tonë dhe janë në një vend ku do duhet të ishin ata që vërtet kanë bërë krime, ata të cilët vërtet kanë bërë gjenocidin Kosovë. Prandaj, unë kërkoj si antar e këtij komisioni që mos në bëhatë për mbledhje sot, dhe të shtyhet për një ditë tjetër në kushte më të mira. Propozimin e ju si kryetar të komisionit, mirë po kërkoj mendimin edhe të antarëve të tjerë komisionit, nëse jeni për këtë propozim që në shenjë solidariteti ta shtymë këtë takim sotëm, dhe ta thrasim në një akatsamë të shpejt kohor, me qenë se kemi disa qështë që pa tjetër duhet të diskutojmë. Atër kush është për?